Guten Show, wir sind wieder am Samstag auf TV und am Samstag. Aber so, ja, ich bin ein Videotitel. Ich spare mir ein Video aus meinem Salon, mein Bruder. Subscribe, Channel, für den Wuppi, ist immer auf Samali. Alle follow auf Instagram, haben sie bitte schon Pace, haben sie underline auf TV, always underline bitte schon. Alle Kuschko auf Facebook, nicht aber Fortune Light, haben sie underline F and Down TV. Aber ja, ich bin ein Free Fire, jene Tape, alle tun Screen, jene Trüt, Arum. Jene ohne Jelly Ages, Kundra, du Schokvetane. Shtu që më sa më lekë kam kom vetë video. Ama deni më s'kena më interesu me të nxjerr për video, kështu që e kena lidh si boss ose si lloj challenge. Shtu që më sa më nush me nis. Ti ja kam shumë fort, tre di më. Si shpëdo më? Kam e digë la më shkaj. Ja, kam më morë shka dush. Çish, po. Shka dush. Ha, veç bu më s'ka. Vish bume s'ka, ka da njerë. A, oh yes. Kështu që, a ki bosit? O, nale. Po, me sa dush? Me sa dush zida. Musa, për të unë s'ki shprej, sa e dente. O. A, jam të e po njonin. Veç shala së mrok, Loki. A, jam sa bëjot jo. O, jot jo. GG, një më zero, me grusht të ka dosht me mit. Me grusht të ka dosht me mit. Ok, qëta i të musha me poncer, helmet, kërpurtha edhe repair kit. Një kërpurt? Që është pak. Dë. E më forën e tja po? Me skin. O, ja kajta, në mërë të bët dansë këtë. Po, më shpa zi u të mbe. Lem, asajt me të. Shka e bone? A përbojnë është të zero? A? A? Veç kërpurda. A ki pare për kërpurda? E mi. Jo, thasht, jo, në kam. Thasht ti, a do të të bajt drop. Go. Ok, më sonë dhe nështë të sam të funë shumë me juve, se jam koncentru në rëmë, edhe shpresoj që me fitu këtë rëmë. Ama që shja ka një startin, janë shumë katastrofë. A më sapë që shpëtute, a janë katastrofë? Ska kanë kërkun këtu, a që? Për për masë. Gjurdo, la hangrën. Oh, knock, shotgun! Pa, këmë boni finish! Kush ke? Fëfëgoni! Aja në like e kipi mu. Digë hëtë shot. O, së divit shotgun nëm ka bu finish, be. Se dhe të mu shaheq. Ndo këtë bra, ka. Njënë. Aja. Aja, spectate. Qëtë jashtë i rejti? 2 vs 1. Dikëve me gold e kje, hajde.
Ja, aber leer, hast du das Rufus? Hier ist schon der Kopf, Junge. Schüle! Ja, ja. Schau. Schau, Gigi. Ich bin Maske. Du mein ja. Dhe njoni për ative më do këtë kohë kështu, brat. Po, hëtë. Level 3. E more. Gla... A, këtë. Full jam, ajde. Shë? Shë? Hop. Aj, te mërë babë me G-Class. Oh. E hupë. E hupë. Ku janë be? Ndo këtë nukë edhe asit. Okej, 2-2. Apo lu në bëmir? O, kësit. Aki në sen? Aki nevoj për në sen? Ajte! Aj, vetë qish për thuf, posha qish. Shus jam bët fort. Nuk, nuk, nuk. Finish. O, së të gjujt. Gigi, nuk o të gjujt. A, se me buna dancer, harova. 3-2. E shëllëm video, i këm shku për para, edhe nuk gjujke. Okej, e mura augin, që gjun shpejt edhe luj mirë me ta, me njerë një kills, edhe, të taj fitore. Okej, ma pësa më le. Djallari s'ka dojmë duke se thirë t'i kështë ndërë. Edhe jena koqit, shtu që, që. E, ma shpejt. Vitë që më të këshit janë të në lipë. Shko, shko, shko. O, përpara, nuk që. Nuk qëtë, kur gjo, kur gjo, qëtë. Ku, qëfar loki. Lak pa ota valla. Kjo ku ki drej, knej në një. Dhe i sa ki bo? Ku shi ban, o, 495 headshot. Ku shi ban 4 runde fitonë? Ajde, ajde. Putja një headshot, putja një headshot. Kjo pa ordi.
Flasche Miete hat. Wann bist du? Ah, dick durch. Gigi! Gigi, was haben wir von Vitor? Er lebt so mit dem Apete Vitor Runden. Gut, tschüssi Vitor, das ist der Gabonenkusch. Tschüss, Koschons! Hallo, Mittel Vitor! Wie machst du das? Mir wollen wir jetzt die Brille. Oh, du bist auf dem High Ground. Hopp. Gehen wir dabei zum Mischung. Kobe. Oce. GG. Oh, hinga tata. GG. Pace 2. Ce aș mai patan. Am o dușă mai fol. Dușă mai fol. Hai. Hai, dai. Let's beat down. Stop, stop, ne vene. Oh, merlu, tu ne cam scare. Shotgun. M-am zis shotgun. Ha? Ne vene digne. Nu se vede. Scare. Lemon, te. Hai să spun, scurtă. Adun. Să dui. Piper la asta. Hai. Hai să păi, stră. Am în iau din nebără. Păi mă nu știu. Kapo schoina. Palmasa. Ich schnell. Schau mal bitte. Ah, tschüss, tschüss. Tu dite kam. Oh, tu dite. Un candor si cu cedra, tu dite. Tu dite poștan. Poștan, tu dite. Vici nu ne cum roc. Du ser kap. Måste ta kap, det ska jag. Check klar. Check. Ooh! Far headshot! Far headshot, det är finish.
Heißt Junge. Zeig und Bohnen killen. Ein Junge ist das nicht. Schwäche, Kur pas jis man mane atsidėjo tai? Kaip iš pirmas, ką medalį? Oho! GG! Džiau, aš dėjau samą einį tai pusę. Ką aš? Me tą gardyti liau, jis valiuit man. O, šakom man. Čia mums ar dropį kinimą pakatardai, čia šiaip sėdėjo. Fai, man bet andali. Kan. Ce se mure? Op. Gi se chiamo pe parzimo. Jo, bă, jo, jo, lui. Jo, jo, jo. Se video băut alea mai galbă, să ne. Tudi, tapet, tudi te-am turnat baș, tudi te-am turnat baș. E cum loc tudi capac, un mușă. Ce-aia? Ce-aia, noc. Ia gărdite leoie. Ce-aia? Ce glau, mă sta dictoie, ce glau, ce glau, mă sta... Știu e. Ia, bani finisca. Ajungi fundit, am match point aici. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce s-a Se ka kop! Në ku që e ki mojtë, po se ka kop! I ka mërë shatë gungët në këtë. Neve në pështonë veç logë, mësë më në rogë, se sa për lojë, mujna me fitu. Blokaj! Blokaj, mësë dole! GG. Ok, my family, my meme që ka përqit që ka video, që se do një alero me gjerën e minxës, edhe me uvejnë që më ka në të tretë bashkë, një që në like atë që ka video. Shemi në video në tjetër, peace out.